Analisti Lorenz Vangeli ka komentuar zhvillimet e fundit politike dhe ato që priten me nisjen e muajit shtator. Në një intervist për gazetën Fjala, Vangeli thot se në Tiranë është gjithçka politike. Ajri që thithet, asfalti që shtrohet, gruri që mbillet, kafenet, garat e atletikës, ndeshjet e boksit, hetimet penale dhe civile, debatet, portalet, marrëdhëniet njerëzore, gjithçka është politik. Hetimi për një politikan nuk është mallkim, siç mund të duket në shikim të parë. Përkundrazi, hetimi gjyqësor, vërtetimi apo edhe shkarkimi nga akuzat, është një mundësi e artë për të shplar vrerin e zhurmës që pretendon fajësi universale. Akuzat e lëna udhës ato që vetëm artikulohen, por nuk rreket të provohen, janë helm për gjithë shoqërinë. Zhurma e krijuar për rastin e Metos vjen kryesisht nga dy arsye. Për shkak të profilit të tij të lartë dhe sepse raportet që kanë ndryshuar tashmë në Tiranë mes pushteteve dhe forcimi i pushtetit gjyqësor nuk po shihen vetëm nga naivët dhe të marrët. Paralajmërimi se një aktor i ri po vjen në politikën lokale, i cili nuk varet më si më parë nga aktor po lokal, nuk është marrë seriozisht. Ky është momenti që shumë kush duhet fillojë të bëjë llogarit ndryshe. Në thelb, të gjithë politikanët shqiptar kanë menduar se mund të blinin dashuri amerikane me para. Me kalimin e viteve ata kanë pasur shumë mundësi për të paguar për lobime në SBA. Por duke harruar një të vërtet të thjesht, me lobim, ata mund të arrinin disa objektiva në zyrat e administratës amerikane, që ta përdornin si kartë këmbimi për nevoja elektorale në Shqipëri, por se ata duhet të bëheshin të rëndësishëm në Shqipëri që t'i merrnin seriozisht në zyrat e administratës amerikane. I pyetur për kërcënimin e Ilir Metës ndaj kreu të spakut Arben Kraja, Vangeli thot se kjo është detyra e opozitës reale dhe opozita e sotme e rikrijuar po bën detyrën e saj. Ndryshe nga opozita e djeshme e telekomanduar që kishte shpikur stilin e stinës e denoncimeve dhe pastaj mbledhjen e frutit të denoncimeve. Ka pasur një rast klasik diku nga viti 2016 që nuk është bërë kur publik. Një deputete e opozitës, një nga gratë forta të saj, është telefonuar nga qelia e 313-s që të ndalonte së bëri publike denoncimet e saj mbi çështje të caktuara. Të nesërmen, një gjë të tillë ja kërkuan edhe nga partia e saj me të njëjtën mënyrë. Edhe i paraburgosuri, edhe prori i lart partiak i thanë të ndalonte dhe denoncimet mbi atë personazh u ndërpren. Me Berishën dhe Metën në opozit nuk ka më lojra të tilla. Nuk ka mjellma opozitare që krijuan liçen të artë në moçalin e tyre vetjak. Ata të dy janë luftëtarë dhe mjaftueshëm të ditur për të mos i vënë çmim vetes. Ata urrejnë. Urrejnë pa fund njeriun që i mundi veç e veç e të dy bashkë dhe janë gati të bëjnë gjithçka për të marrë revansh mbi të. Të dy së bashku kanë qenë shumë të ashpër ndaj spakut, sepse ai u ka ardhur tek dera, ndërkohë që ata po i trokasin në derë për ditë me denoncime. Në vend të këtij qëndrimi kundërshtues, do të ishte në dobi edhe të klimës për denoncimet e tyre, një sjellje shumëherë më e ndryshme ndaj këtij institucioni, jo lincim, por inkurajim. Berisha dhe Meta kanë premtuar se në shtator do të ketë protesta, publikime të skandaleve apo edhe nismë për mosbindje civile. A e step opozitën hetimin ndaj Metës? E vetmja gjë që duket e sigurt ka të bëjë me radikalizimin e situatës në vend. Kriza ekonomike është një karburant i jashtëzakonshëm për prodhimin e pakënaqësisë sociale. Në të gjithë Europën që pret të hyjë një nga dimrat më të për të dy dekadave të fundit, pakënaqësitë ndaj qeverisjeve do të jenë normë. Tirana nuk do të bëjë ndryshim, por në Shqipërinë as lindje dhe as perëndim, opozita nuk është ende alternativë qeverisjeje. Për fat të keq, ajo nuk ka asnjë shans praktik për të arrëzuar qeverinë qoftë me protesta, qoftë me përmbysje numrash, por ka në dorë që t'ia bëjë asaj jetën më të vështirë. Për paradoks, ky është fat i mbar për shqiptarët që nuk kanë vuajtur nga mungesa e revolucioneve, por nga prishja e ekuilibrave të kontrollit mes pushteteve. Opozita gjithashtu një pushtet që po rikthehet në Shqipëri mbas mërgimit të saj disa vjeçar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.